po bëjnë eksperimente në shkencën e fizikës. Profesorët e tyre po thonë se në këto kushte nuk ushtrohet fizika. Për më tepër, profesionistët e fushës po ankohen se shkencëtarët e ardhshëm po përballen me mungesën e kushteve të mirëfillta për studimin e shkencave eksakte. Boce Mitrevski, i cili ligjëron në Fakultetin e Shkencave Matematiko-Natyrore, flet për hallet që ka fusha e tij e veprimit. Ku premenos të në uqilishtet e... Pajisjet e nevojshme në shkolla nuk janë të mjaftueshme. Rall diku që ka kabinet për fizikë që të mund të përgatitë nxënësit. Përgatitjet i bëjmë në Fakultetin e Shkencave Natyrore. Mirë po nuk mund të themi se edhe këtu janë mjetet e nevojshme që do të na ndihmonin. Krahas kushteve të vështira për studim, nxënës që duan këtë fush po sjellin medaljen nga garat botërore. 19 vjeçi Dejan Maksimovski në Korrik u kthyen nga Olimpiada e Fizikës në Zvicër me medalje të bronzit. A i madje është nisur drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të mbaruar studimet në fushën e fizikës. Pjesa e eksperimenteve këtë vit nuk është e përbërë prej pajisjeve më të ndërlikuara, mirë po eksperimentet u menduan dhe realizuan shumë mirë. Shpresoj që shumë shpejt të rinjtë e Maqedonisë do t'ia dalin të kemë më shumë sukses në këtë fushë, dhe për këtë është e nevojshme punë e palodhshme dhe mund. I aftë në shkencë është edhe vëllai i tij Vladimir Maksimovski, i cili në Olimpiadën e Informatikës në Rusi fitoi vendin e tretë në botë. Për sfidat që kaloi deri te suksesi, thotë se nuk janë të pakta. Se dava të ku 3 do 5 zadat. Janë 3 deri në 5 detyra, dhe aty të tregojnë do një regull që duhet të dekodohet me algoritëm apo kod. Në këtë rast a i është programi C++, Java ose Pascal. Për këto arritje, profesori Mile Jovanov duke bërë një krasim të përgjedhjes e përfaqësuesve, thekson së është i nevojshëm për kushtimi i nxënësve. Kemi zgjedhur 4 përfaqësues nga 2 miliard njerës, dërsa Maqedonia nga 2 milion. Që do të thotë edhe ne duhet të punojmë dhe t'i përgatisim mirë, por më së shumti varet prej tyre, që edhe ata të punojnë shumë. Kjo është hera e dytë që Maqedonia në një kampionat ndërkombëtar të fizikës fiton medaljen e bronzit. Ndërsa nga garat në informatikë, në dekadën e fundit Maqedonia grumbulloi gjithsej 35 medalje.